shkruan Frok Çupi. Zonjës që po kërkonte punë në një nga rrugët e Kölnit, Gjermani. Erdhi rasti të kujtonte një nga ditët më të zeza në sheshin Omonia të Greqisë, vite të shkuara. Edhe atëherë kërkonte punë, por në një moshë të re. Sapo ishte përhapur frika e misionit fshesa e policisë greke kundër emigrantëve shqiptar. Kjo ra në duar të policisë dhe nuk ishte nga të shpëtonte pyetjeve të shumta, pyetje mbi origjinën, besimin fetar, a ishte evorjo e periota apo jo, a i donte Greqin, a do ta ndryshonte emrin, e të tjerë. Më në fund, pasi gruaja u tha se e kishte ndërruar emrin, beti pyetja e fundit, në të zezë do të punosh? Gruaja nuk kuptoi asgjë. Në Shqipëri nga vinte ajo deri në Omonia, ende nuk dije kuptimi i fjalëve punë në të zezë. Kan kaluar 3 dekada që atëherë dhe tani gruaja e kthyer përsëri në emrin musliman që kishte pasur, punon në Gjermani. Kam përritur me furit e fundit emigrantve shqiptar drejt Gjermanis, akoma punon në të zez, por kam mësuar se edhe në Gjermani, bi 70% e familjeve i paguaj në të zez pastrueset e palateve. Por ishte në Shqipëri i than se një pastruese paguaj deri në 7.000 euro, sepse edhe Gjermanët i paguaj në të zez pastrueset e shkallve. Çdo kush që punon në të zez në gjithë botën i përsos shqisat, sidomos shqisat e shkatësis në përgjigje nëse ka policia. Për ne në Shqipëri, fenomeni i punë në të zez është një orvon, por edhe është përhapur shumë. Në të zez punojnë jo vetëm individ, gra e burra, pastruese e druvar, por edhe institucione, që nga viti 2022 ka nisur puna në të zez edhe për partinë që mbante qeverisjen e vendit, nga viti 92 deri 97 dhe nga viti 2005 deri në vitin 2013. Në një paralele me gruan ose me gratë që kapen duke punuar në të zez në përbot, edhe vetë kjo parti duhet të jetë shkatësuar në dhënien e përgjigjeve hazër xhevap. Sot u mblot kongresi asaj partie në një nga sallat e mëdha të ndërtuara nga komunizmi, ku kishte vetëm në të zez. Nëse do të përfytyrohej kjo parti si një nga punëtoret e shkallëve në Köln, përgjigjet para policisë do t'i kishte mësuar përmendësh. Pyetje: si e ke emrin? Përgjigje: parti. Mbi emrin: demokratike. Polici shfleton libra të tërë me emrat të partive, por nuk gjen këtë emër. Janë disa parti me këtë emër në Shqipëri. Jeni e paligjshme. Nuk është faj ym se na e kanë marrë emrin dhe logon dhe vulën, thot gruaja. Kush është kryetari juaj? Kryetari është Sali Berisha. Atëherë polici hap prap listat e kryetarëve të partive. Ky emër, Sali Ram Berisha, na del një njeri në kërkim. Ju nuk keni sinqeritet. Na thuaj generalitetet të tjera të bosit tuaj. Gruaja nisë e tregon në radhë të parë për familjen e bosit, emrin e gruas Liri, të vajzës Argita, të djalit Shkëlsen dhe dhëndrit Jamarbër. Mos na ngatro me dhëndër se nuk e një pema familjare, ka të tjertë janë të gjithë të padëshiruar këtu në Evropë, ta polici, unë i dëshiroj, tha gruaja. Ju mund të bëni si të doni, por këtu në Gjermani nuk lejohen as i pastrues. Gruaja që kishte pasur eksperjenca që nga Omonia në Köln, nisi të mendoje si majmuni, do me thënë me stomak. Ajo i tha vetes se përderisa sala dhe partia janë të zeze nuk lejohen në Europë, si do të bëj unë me policinë. Që aty e mbylli gojën e nisi mendimin mbi partinë. Partia e Berishës nuk është e ligjshme. Berisha vetë është shënuar për në burg, edhe djali tek dira e burgut, të hënën vetë Saliu do të paraqitet në prokurori, o me vullnet, o me zor, të gjithë ndodhe në të zez. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.